Hoç për shembull ka disa raste në namazin e akşamit edhe në yatsis, për shembull se sabaut koncentrohu më mirë namaz. Për shembull drejt kini nuk muj mu koncentru ma i koncentru për shembull drejt Zotit. Edhe kjo mund të ndodhë për shumë shkaqe. Mund të ndodhë. Varësisht për njërit nga njëri tjetër, apo? Ndoshta në kohën e sabajt është më i poshueshëm, është më i sinqert, ose i vjen dëshira vullneti nga Allahu më shumë dhe është koncentrimi më i madh. Andaj kjo temë ka të bëjë me para përgatitjen e robit para se të futet në namaz. Besimtar do të përgatitet. Nuk është e udhës, nuk është edhe mira i cili njëri nuk përgatitet para se marr namazin, vetëm se kur të futet namaz, Allahu Ekber, normal se ky person i cili nuk përgatitet, ky nuk mund ta fal namazin me frikë respekt, me dhënë atë kuptimin e plot namazin. Duhet të përgatitet. Para se marr para namazin një 15 minuta të marr abdes, të bëjë dhikr, të bëjë istighfar, të lexoj Kur'an, është një farë përgatitje, një farë trajnim, që kur të kyçet në namaz, kjo atëherë vetëm se ju ka hapur zemra. Andaj Allah në Kur'an i ka lavdëruar besimtarët, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashiyun. Vërtet ka shpëtuar besimtarët. Edhe kanë për të shpëtuar besimtarët në dunja, në natën e vërtetë të ditën e gjykimit. Kush janë këto besimtarë që të shpëtojnë? Prej cilësive të parë, karakteristikat e së ka përmend, alladhina hum fi salatihim khashiyun. Ata të cilët gjatë falës namazit e falin me frikë respekt. Kanë frikë respekt, kanë devotshmëri, kanë modesti para namazit, me kokë ullur, meditojnë gjatë ajeteve. Andaj thot pejgamberi Allahut njeriu fal namaz nuk merr nga namazi, një 10, një 9, një 8, një 7, një 6, një 5, një 4, e kështu me radhë. Varësisht sa mediton gjatë namazit. Ha? Andaj një prej gjanave shenjave që mund me diktu se kur njeriu fal namaz me frikë respekt është i porulur në namaz. Nuk ban lëvizje. Ka në disa hadithe të dobta, mirë po kanë kuptimin të mirë, se një njeri është kanë duke falë namaz dhe ka lëviz gjatë namazit. Thuhet se i ka thonë e duke Allahut, po të kishte frikë zemra, nuk do të lëvizte dora. Nëse të kishte zemrën sinqert, edhe duart i sinqert, edhe koka, edhe syni. A duhet përgatitet besimtari para kohë. Sikur sa i cili është futbaler, para se të kyçet në lojë në fushat, ai bën disa trajnime, ushtrime. Që kur të futët, është i gatshëm, me trugu vetën, me dushmu vetën, më konë më aktiv. Dërsa, ata të cilët punojnë të anitin me dunja, me bisnise, edhe nuk gjenë kohë një 10 minuta 15 para namazit, me shku që me mora abdes, edhe më fut në xhami, para se me thirrë ezani, me bë disa dhikre, disa përmendje, disa meditime, nuk mundet. Andaj besimtarët e mirë, treguohet se kur disa për besimtarë që kanë falë namaz, me atë botë kuptimin namaz, kanë marrë lakmit të tjerë, ka thonë, pse si pe falë kështu namazin, aq bukur, të lakmoj. Ka thonë, Allah i dashur, kur falë namazën e, unë e kam parasysh se Allah është për para meje. Të djath me lanqë, edhe maj për lanqë tjetër, pas fine më kujtot e me gjëna i vdekjen. Ka thonë, falë namazën dhe i mendon të gjonat të këto na i menda jone. Për ta kjo i falë namazin më knatësi. Kësi lloj namazi ka falë pejgamberi sallallahu ta njëjtën. Të cilët ka thonë, më është bë knatësia më e madhe, rahatia më e madhe më është bë kur jam futur në namaz. Është kënaqës namaz. Edhe jo rastësisht Ibn Qayyim Allahu më shoqti ka përmend se njerëzit gjatë kryerjes së namazit donë 5 kategori njerëz. Jo çdo kush është në pozicion. Kategoria më e ulët e parë është më e ulta, ai i cili merr abdes, mirë por nuk e merr abdesin siç duhet. E merr namaz dhe abdesin shkeleshko. Kur e fal namazin, nuk e fal namazin në kohën e parë, nuk e fal mas imamit, e zvarit, ky njeri ka Allah për ta marrë në pyetje. Edhe pse fal namazin ka për ta marrë namaz Allahu në pyetje. Grupa e dytë është pak më e avancuar se kjo, i cili merr abdesin në dorë, e fal si thirrë ezani në kohën e parë, me xhamat këtë, mirë po ky njeri, kur të vinë cytet namaz, ky nuk u lefton cytet. E fal kohën e dorë, abdesin siç duhet, namazin siç duhet, mirë po kur të vinë vezvese dhe cytjet, mendimet në namaz, ky zhytet me mendime. Nëse i vjen biznisi, duke fal namaz, ke zhytur me biznisin, pajtohet. Kjo ka përgjësi. Grupi i tretë, më i avancuar, e merr abdesin bukur. Nuk e zvajt, po merr abdesin siç duhet. Me farzët e abdesit, me vajxhibet e abdesit, me sunetet e abdesit, me mustahabet siç duhet bukur. E fal namazin në kohën e parë, e fal me xhamat, i fal me farzët, me ruknet, me shtyllat, me ruku, me këtë në rregull.
Kur I vin cytet e namaz, ky lufton. Nuk është si grupa e dytë, po kjo është pak më e avancuar. Mundot me luftu. Thot a'udhu billahi minash shaitanir rajim, edhe pështyn nga namaz. Largon, mundot të koncentrohet në namaz. Që ky njeri Allah ka për t'ia fal gjunat në namaz. Para shtot pyetje ku jemi na? Se të ta pashtoj pyetje vetes. Grupa e katërt që është më e avancuar, e merr abdesin në rregull. Nuk I hin hak abdesit. E fal namazin në kohën e parë, me xhamat, pas imamit. Këti nuk I vin cytet fare namaz, hiç si vin. E ka pas truket. Pyetje. Ky njeri është ka për të shpërblyer nga ana Allah. Që ky Allah e pagun këtë njeri. Grupa e pestë. Është një njeri I cili merr abdesin siç duhet. E fal namazin e korriduar, me forcat, me rukuet, me sejdat, në kohën e parë, nuk vanohet, nuk I vin cytet. Ma që kur fal këtë namaz, nuk fal vetëm trupi I tij, syni fal, veshi fal, zemra fal, mendimet e mira falin. Që të lloj namazit e ka fal pejgamberi në jetën e vet gjithmonë. Edhe ka thënë Allah ma bëf rrezik se namaz me fal gjithmonë. Shikoj, tash po ashtu pyetja, ne ku jemi në cën kategori? Mi po kësi lloj namazi për me fal këta pesë, duhet të përgatitesh për akove. Ai që lexon Kur'an një faqe, dy faqe para se mi namaz, ai që ban dhikr, ban tesbih, që largohet për haramit, nuk shikon me haram me sy, nuk ja ngran haramin, nuk e fut bark. Kjo është duke përgatit. Edhe kjo reflekton pozitivisht në namaz. Edhe fal namazin, sa që të tjetë të marrin lakmi nga namazi I këtij. Allahu na bëf aty që ka falmi namazin siç duhet dhe I hap me hakin namazit. Shpëndoj për këtë përgjigje.